Dej në sa ke ble? Dej në 5.000. Dej në 5.000 ke ble zagara? Që kuj kena tha, ne i na... Pej këtu të të përpjetë, asë një nuk konër 3.000 euro. Që kjo është në prej ma të shtrajtë që ka. Këta janë vetëm për zagari, kena gjipa, prasekti, ka prokolica, plus kjo, këto e kena veç për ka dol dikun një 6-7.000 euro. Cili 50 vjetë që mirë në me gjyeti, më veç çka s'kum gjujt, o mirë, a çka kum gjujt. 10 a 11, qështu, veç këto janë, se i kena dhe që dërkon i kena. Nda kanë ofru dhe neve me pore, po me jek nuk i jek, me këta janë gjendje me nolë derën, në bazë GPS-it e për cilë, me, A me GPS dhe më thonë, a? Krejt janë qashtu veç ishli. Pa e ngri kamën e pe, po zagorin në së rri. Pse bu? Smuj, gjoki. Rusha ka ndodhur, na ka dalë vish ka hes. Përshëndetje për krejt, sot jena në fshatin Greme edhe në kanë thirrë do njerëz të rrezikshëm. S'gëzu ju thonë jo, ma. Kena ardhë me vizitu qytetarët e Gremës, ose për ndryshe qytetin Rrufeja. Po. Jena me Mërgimin. Mërgim qysh je? Mirë, faleminderit. Me shnet? Mirë. Shka ka në këtë Greme, vlla, po na kallzon. Këtë Greme shka s'ka, ka gjytetar, ka gjenë që hes për para që e mon komunën e Ferizajt me mobileri Gremja, është venin gjallë, Ka lepra. ka lepra, ka derra, ka kapraj, Ke gjithë shka. kemi ka, a? Këto kena ardhë, qëtu e keni ju Selijën, a Po, tha, a? Këto e po, tha e këtu kena kena Selijën. bozën e Zagorëve Gjuetijës, jena një grup i fshatit Greme që gjujmi kena edhe shokët e Këmëgllavës, jena një 17 veta qëtu, Ti Mërgim na tha je në Zvicër, a? po, Edhe që kjo jo veni jonë përgjithësi. Po, veni jam në përgjithësi këtu. Këtu e kena nrejt qenë për Zagor. Ekstra e kena bon vetëm për me orë këtu ma larg shtëpia, mos pim pengu shtëpia. Hajde shumë, që ta dy gjipa i keni. Po, këta e kena për gjueti Ta gjipat. janë Këta janë vetëm për Zagor, i kena gjipat. Këto për shembull e kena me marr ma shumë me veti me marr. Prasekti ka prokolica, plus kjo, këto e kena veç për... Këta janë kejt me ty, a? Po, këta janë kejt vetëm për gjueti janë. Veç për gjueti, sa e ke marrë këta në Mërgim? Po këto ne ka pru njënë e Zvicrës, e ka pru Elvera Lijut, e ka pru bakshesh do e tina, ekstra për gjueti. Bakshesh e ka Po, pru, a? Për po, Maraklina. Po, për Maraklien. Këto e kena blejen, Edhe ky, edhe ky ka dol diku një 6-7 euro. Cili o ma bish? Të dytë janë, po ky pak ma i lehtë është, kjo normal pak. Kjo Për për... terrenet këqija kjo ma i mirë. Këto ishte një zagort, a? Po, këto i kena zagort i shtina, çdo presek ka një 2, plus kjo i zë një 10. 10 që tu, a? Po, kjo zë shumë, ka preseka, edhe këtu me na me shti 4-5. Armët ka i kem? Armët i kena kitë Armët se zojna mi qitë se kena sezonën, kështu pa që orë sezona, s'gëzojna. do të me ardhë me na thirë kur të sezona, Kur të sezona ju ftojna. Hajde hime këshirë, që sa e ki bo këtë venin këto? Këtë vend e kemi prej që një 4 vjetë po, Që një 4 vjetë. Hajde tash njoftohemi me ekipën, a? Të janë vetëm gjysa ekipës. Veç gjysa. Përshëndetje. A jeni qysh jeni? O, mos livret, mos ul. Si jeni? Hajni mirë. Qysh je? A je mirë? O, jam plok. O, je plok? Ja, be sa të punon gishti. Po, gishti e ka më po. Ti je? Unë jam Ramez Veseli, nga fshati Greme. Ramez Veseli. Kjo është veterani i Kjo gjuetisë, kryesori jonë, më i gjuetori më i mëqëm, që gjun, këto e kena dhe në sheshni edhe shka të thot kjo është ma përvojt më dhe ko, mbledh me troq, full kë, kallzon shka me bon, tek Që me sa bon. mirë është me gjueti? Pa i më mirë në gati 50 vjetë, po. 50 vjetë. 50 vjetë që mirë në me gjueti. Po pej 45 vjetë kështu normal që i shkaj, po babe, babe që është e kejtë me që sportin morë. Me qëtë sport. Po. A dajme kam pas si sport a? Dajme kanë pas i sport, e unë trashikim pej tyne si pej fëmijës. E kum pas. Pse ju pëlqen gjuetia? Qysh është, qysh nini ju në gjueti? Në gjuetia është sport më i miri për lëvizje trupit njeriut. Se e ke po hecin gjinja në tekni, po më i ojri më i pastë. Ushqimin murë, shka murë të knoq. Bojmë shoqni, bojmë. Hajde afrohemi pak këshërën dhe më thonë veterani, ki stil po të kallzoj gjyetarit. Po, këta e kanë ble. A? Nuk e kanë të linë, këta të blinë e kanë. Po. Po, shyqyr më ngojnë. Apo të ngojnë? Po, edhe morrin mas veti se mund ta jënë një plok, mujnë edhe më mlonë, më më Sa i ke gati? Pa i bona një 67. 67, a? Po. Gishti halo drejt po gjuna? Po gishtin e kam edhe mirë. A? Mirë. Ti? Përshëndetje një marmenti, pjesë e grupit Rrofeja. Rrofeja. Po. Tash ky është snajperistja, që jeni do? Kjo dhe kjo gjuetor i furtë, dhe kjo më të gjunë, shejtori i mirë është, thënë. Cili është shejtani ma i mirë? Po, ma shumë do një për rekreacion, se... Po, be po, për rekreacion, po, ama ka pak jo edhe do muhabeti, do hajgare, do cili po gjunë ma mirë, do i këshë. Po, ko, se batuta që dolmi, gjujmi në sheje, ka një herë s'më shme rrug, ka një herë më shme rrug, shejen, se të bonë edhe gjatë Ma shumë për rekreacion do me, me hec, më shëtit. Shka ke gjujt ma së shumti? Ti më veç shka s'kum gjujt, o mirë, a shka kum gjujt, shka ka, keti kum gjujt. Keti ke gjujt, a? O, bilëm as që kum morë vesh, jo. Thënë një mbrojtje Uki, mbrojtje Arusha, mbrojtje aj, për para keti kena gjujt përveç Arush, kaprullit. Për para? Po, se dëmturin do të me hjek. Po ta i kanë shti me leq, Ukin mos ma si ai Uki ta merr lupën, ta merr kingjin, ta merr baktien ti dëmton tonat. E kanë shti në mbrojtje ta i s'guxoj mas Ukin as Arush. Tash a keni drejt lepra? Ta i momentalisht s'kem drejt kurrë. Po, tash së sezon, apo kështu? Sezon, në sezon, dele lepri, dele dhelmës, e derri tegër, që tu je e rusës, që i thojnë këta, me gramatikun i thëmë shu, tegër, pula, tegër. Flonzat? Flonzat vëllaj, si ka marak se me gjujt 100 herë njësën për rëkëniri. Se? Ai mas pori po tut kë ku po çoj ke tani me vrau. Po, a? Cili a ka mishin ma të mirën, cili mish të hatë ma të shumë ti? A, cili mish më hatë më mas fort. Se ju jeni maraklit mishit. O, kejt mishat më me qitë një derri tegër është pak ma i veçantë. I derri tegër? Për mu. E, këta nuk e di, a për mu. Te Kingi? Valla edhe mu i derrit. I derrit. Po. Der, që ti tegrit, a? Po, Se shka ka kjo ma shumë? Ma ndryshe se i leprit, se i... Po, drenin e këta nuk i gjujna. Fill derrin, dhetnën, që të. E, Sa të janë, po dhe leprin, po. Leprit në jo, a? sezon. A o i marrushëm kjo edhe kur gjuna, veç kur të fol. Si t'jam unë kë pak, ka një këshnicë, nolët pak. Ka një këshnicë, a? Respektoj mas një ramez. Më respektojnë. E kena matë më shumë një këto. E vëllaj, nuk u të bëj kore, po qashtu është. Ata ka ka përcy në njani. Qaj që gje. Cili? Qaj që atje, a? Hajde, shkojnë ta këshyrë mi ta vesë, mi shabonaj. A, Mërgim? Kjo është në shejtori furt me këto probleme mot. Probleme mot, a? Ky është aty jeta. A je qysh je? A je mirë? Mirë, po kaloj. Sha po të livdojnë be shumë që ta? Po, po, po livdojnë ai puna shihet me sabat. A? Po livdojnë dikush edhe të keshin kritika sane, po nuk ka problem. Ma shkurt jena bashkë, na, pa marrë parasysh, jena gjuetor të mirë. Nuk bojmë shumë pa lidhje, s'bojmë zullum shumë. I kena ato dotet e tona. Që sa po gjun ti? Unë jam që 28 vite që gjun. Që 28? Po. Ka janë nisë, pse janë nisë, bu? Ka ke marak? Kisha qef me dol pak natyrë, natyrën e du, edhe kam, kam dëshirë me dol shumë. Po, po, jo me vra shumë, më shumë për hobi, po me vra besojnë që po, ndërku... Po ja, edhe pa vra s'dile. Nuk, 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 lejen se është hobi edhe është një farë. Me të shku një ditë, pa Po, zoni lebra po, një diçka, po, kur të kthehesh po, shpe po. nervoz, Qa është? naj frigorifer, baki naj dere Po, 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 shëton, po, naj. Po, normal, normal, edhe, edhe mirë, këtu e kemi rujën e pyllit, e kemi mirë me vesh me ta shumë mirë, ne cakton datat, shoqata, sikur edhe Isufin, në përshëndes shumë. Jeni Çfarë? Çfarë pritë për neve, shoqatat i paguajnë me rregull, dolëm me rregull, nuk i kthejmë drejtat e gjuetisë. Jena disiplinuar, nuk kena probleme me kërkan për momentin. Që soj e keni këtë venin këtu? Çto kena që një 4 vite që është. Mërgimi. Po mërgimi është pronori i këtij në pronës. Tash na i kishim me rend të zagor të gjuetisë, po marr parasysh ku vjen më herët, ku vjen më vonë. I kishim i, i nrejqmi, i pastrujnë. Çfarë zagor keni këtu mërgim? Ose Zagorët i kena, për shembull mëne me shku me vizitu Hajde kona. Ina, për cili pianizmi, për që ti? Kjo është në kejtë gjohët i njek. Tash, hajde ti kallëzana shka dallojnë këta shka. Kjo njek derën, më- Me bo me kop derën në gjendje të në ditën me ngop mas derrit. Të në ditën. Po, është zagor i mirë, është nuk ka me këto heq, kjo i lehtë, heq shumë, ku do që ta shlojnë prap vjet vjen. Sa zagori keni? Për momentin janë një 10 a 11, shtë, veç këto janë, se kena edhe që dërkoni kena shuk tjerë, se cili ka, ka 5, ka 6, ka 7, kena Ku e ke marrë këtën? Ku e keni marrë? Këto e kena marrë për një shukit këtina Feratit, ne ka dhonën, Klesh. E kemi mësu, e kemi trajnu edhe. E kena trajnu për derë, e kena marrë për zvoglimit, kena pos qersha, kena shu të mësu. Të në për veti ku marrë... Sa kushton kjo? Nuk shitet heq, asë një nuk Po ja, nuk shitet, po me dita për me pore vëlloj, nda kanë ofru dhe neve me pore, po me jek nuk i jek. Me shaku mblejo në, veç shaku mblej, shka s'ka bo, dhe ishtë me fol. Ne kanë dhonë një banë që Dhe në sa ke blej? Dhe në 5.000. Dhe në 5.000 ke blej zagara? Që kuj kena tha, ne i nasë të Hajde ta shkojë. Ky? Kjo klësh i ko 11 muj. 11 muj, klësh, a? Ky? E ke blej, e ki o juvi? E kena blej këto. Kjo është i qarë në gjëkë. Ky ma i madh ku ka bile saj, edhe klësh, a? Po. A ky vetë? Rocat i kanë veç ashtu. Çfarë roca është ky mërgim? Ky zhuja është në qyshtirët roca gjetijës. Kjo është i ri, është i qarë në gjëks. E ka qarë derre para një dy muj dite. Po, a? Derre e ka qarë dhe pështoj, a? Po na i Po. kallëzën rastin? E ka qarë të një shok jam, ju të unë, kë kom blej petina, e ka qarën, qëtu në gjëks e ka përpora vorën. Hajde, këshyrë me afro. Ka bujt, që ku e ko, ku i ka mejtën këto, Sheja, a? shenja që është i qonë, i kept, mëne me këshyrën. Edhe e kept, a ku e E pa? ka kepa i shuki, tringmi. Ja keni marrë zanatin, a? Po, aja ka kepën, tana ma ka promue. I mirë? I mirë o fort kë. Hajde, ky qetri? Kjo është në i maqëm, edhe kjo për derë, po i maqëm. Sa i ka bo kjo? Kjo i ko diko një 9 vjet i ko. O, ky, dhe i sa rrnojnë këta? Rrnojnë shumë vëllojnë varët tash. Qysh trajnohet, qysh të lodhet. Dhe në 7-18 vjet rrnojnë, a? Kjo e plaki, a? Po, Që kjo e keni ma të vjetrin? Po, që kjo ma i vjetri? Kjo e ju dhheq, a? Ja, kjo shkon me këta, mo i kena këta qirë që janë për këta janë veç, kënejna janë këta veç për derë. Kjo klësh, Kjo klësh. kjo e, raca e bujar bujkës vushtrijës. Kjo është Kjo ku ka i gjalla, a? i ko 14 muaj që të dikon. Këta ku e keni marrë këta? Të kena marrë vushtrit e bujar bujka. Sa u bo ky? Qimi më s'kam qef fort me Po fol, na janë ken shtrejt. qef me dit, ja, na ken Shtrejt, qef me janë- dit. asnjë Sa nuk ka shkon pik- me njoft Pik të sportin. ujtë të përpjet, asnjë nuk ka nër 3000 euro. Pi që tujt asnjë nuk janë në Asnjë nuk është. Kjo i lëshmor këtë kampionit, ajo është Unë nuk i njoh ti kallzona pak ma shumë, apo Kjo din. është që e një këtë Kosova tonë lëshmorkin çfarë race ka e sa ka Zagora, ajo është shumë i njohur, është sportist i madh në Zvicër, e përshëndesim edhe ato. Edhe ai në Klesh, Zvicër, po, a? klesh është 17 muaj i ka kë. Edhe ky. Kjo për derr, e, këtë veç për derr është. Veç, a kjo i trajnun për derra Po, vetë ja, e njek derra? Këtë e ka, e ka trajnu Lumi Meri, ai është kampion i Kosovës për këtë racë. Ai e ka trajnu këto, e ku marrë me këto. Këtë, kjo me këtë qetrin atje në fillim janë Ky? vllazën, kjo femën është, edhe kjo e Bujar Bujkës. Është në femën kjo edhe kjo për derr është. Kjo, a keni na i një të kësaj, alo? Ja ju, ja ju. Tri janë ketë. Kjo vllau me atë porin atje, edhe kjo 14 muaj ka, klësh është. Edhe ky klësh, po, a? Këta janë gjendje me nol derën gjallë me kokën, këta dy. Gjallë, do më Po, thonë ka këta, këta dy janë gjendje me ta nol gjallë. pa gjujt, pa Pa kur gjë. gjujt heq. Veç miron trag, a? Veç miron trag. Këshere. Këta? Kjo është klësh, kjo është në i ri edhe kjo është, edhe kjo veç për derë. I kohën 17 muaj dikon. Kjo është i kampionit Lumi Merit Vushtrijes. Që kjo? Që Kjo kjo, është kjo po në do këtë është... kryesori, është Që kjo, i që kjo skateboardës, kryesori, po. a? Që kjo Kingi, nale tash... Hajde të afrohemi Hajde. pak ta shohim i Kingin. Hajde çapi, hajde. Këta që sa e ki, Veç më moti? se vedorën se të kop. Po, a? I shtirë është edhe për në gjeno i shtirë. I shtira dhe në për gjëna. Që sa e keni këton? Këto e kena gati ka gjë, i ka një dy vjetë kështu, dy vjetë e gjysë i ka që e Sa i kena. ka kejt kjo? Kjo i ka tri e gjysë, mos shumë ti s'ka kjo. Që sa e keni marrë këton? Që dy vjetë e gjysë. Që kjo është shaj 5000 që tho, a? Që kjo është në prej më të shtrejtë që Këto e ka. keni blej. Po. Krejt i kena ble amo me kultivu, hala s'kena kultivu. Me kultivu, ka kultivu në Elvera Aliu që e ka Facebookën e i quhet Bitosh Aliu, ai ka kultivu, ai ka që 25 vjetë e ka racën e vetë, e ka me këtë shykën të zilin Kosumin, e ka një racë të mëqë, kena me shku kismet edhe taj. Të vizitojnë një ditë. Ky, për shka është? Veç për derë është. Veç për derë. Veç për derë. Ky si të bjen trag, veç e shlën, shkën e gjonë, ja prej në unë me gjep, del ja vret. A ky vete, ky vete gjonë, qysh, po. qysh e dini ju tani ku ky? Ky në bazë GPS-it e përcjell me GPS. A me GPS, dhe më thonë, a? Krejt janë qashtu veç i shlojnë në GPS, shkojnë, për shembull ku, ku ka ecë të fërkama derrit, e shlojmë atë, hecën e përcjell me kënd, dol, dol me Ose shkon te veni te lej, shkon te veni, por më konë ma specialist, është kë... Në bazë zonit e dallojnë e zagorin shkatë që gjuetori mirë edhe në bazë zonit. Bazë zonit, po, që shë dhe në bazë zonit. Të të ndryshon zonin, po. e lej pak ma rrallë, e, e lej pak ma shpesh, të e shpesh Që shë dhe që është që e ka zonë? Dina se na lexojna. Po ti kallzo mua, unë po du me di, edhe këta që po na kqyrin. Dina se e ndryshon zonin, kë e ndryshon zonin te veni, si në arush, Edhe arusha e ka të lenën në rësh, thiu e ka në rësh, lepri e ka në rësh, dhelpën e ka në rësh. Kafrull e ka në rësh. Te kush e ka ma t'egrën? Ma t'egrën e ka te thiu, se thiu është agresiv. Agresiv. Po, çdo rast është agresiv. Edhe te uki, edhe uki njëjtën, njëjtën diagnozë e kanë, sepse që edhe uki është sulmuesi i madh, po edhe derri nuk janë shënduar. Edhe me, me, edhe me ujkën po, edhe me ukën, edhe me ukën përballuar. Se është qasi stili e ka kjo që E ka biografinë, trashëgiminë e më të pashme. A, a, a jenë rrok me ukin a herë? Mu hangër, mu, mu zate dikon. Ju, mu rrok, s'jenë rrok, me këthis ka këthis, o orë të na e kena di që uki. A thiut nuk i do të ditën. A uki t'i do, ta? I do se e sulmon uki edhe llave ujqve, janë 20-30 copa edhe këta mbruhen e vinë drejt te na. Ne e dina saktë shka është të njek. Arusha nuk e njek, arusha s'un ngol qatë shumë, a uki si të ngan, e dina që janë shok 1 milion për qind. A ju kanë dalë në herë? Po, kanë dalë, ka bo vaki janë 5 metra në kanë dalë. Sa ju kanë dalë? Ko 3, 4, 1, varë që që konë pylli me Me naj llavë të madhe? Me llavë, po, edhe me llavë e konë. Edhe me llavë e konë. Te në 4-5 su, pa po. Dhe në 4, au të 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 burë? Jo, në stutni. Stutni. Ja, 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 ja. Ku dash mal? Ku dash mal, du të me lanë tutën shpe. Jo, në jemi tut për shkave të vetut në pjukit. Mirë e ki. Jo, more fardi. Besoj që me dalë llojit snina. Heq kur gjon se kena. E kena pushte mira, kena strategjia, të kena Kjo pasat, se kjo është për derr, edhe kjo klesh i ri. Të e kena marrë për një shokit tonë. I mirë edhe kjo të orë të adaptu është në se frek e kena marrën. Që kjo ma i revi këtu, a? Ko, ja, ma t'rit janë ata të bortë aty, janë edhe qaj është ma i revi. Amo ma i revi që e keni marrë? Po, ma i revi që e kena marrë është kë, frek e kena marrë këto, kjo është në mirë o të shku, o të hecë me këta mirë, shkon me këtë zagor pajton. Cilën e ki ma për qefi? Ma për qefi e kam këto. Ti? Qëto e kina ma për Kejt e keni këto, a? Kejt, që kjo se kë komandant, ja. Ki komandant, ja. Kjo kryesori që i merë këta krejt mas veti, si të henë këta, na kejt shkojnë mas tina, edhe që ai lush morë këtë edhe ajo është në... Hajde edhe ti na ki met edhe ti së një na zatet. Ky? Zili, po, që shje, a je mirë? A je mirë? Rashnë është? Elhamdulillah, mirë ka dojë. Shka lëni mirë? Vallaj që. Qysh po kalon ti? Mirë vallaj. Që sa po gjun ti? Unë peri 98-ës jam nisë. Pi 98-ës po. e ke nisë. Po. Edhe mo... Një 4 muj që shtë para lufte. Edhe mos, kur s'me me lanë. Kur s'me me Ja, ja, e që që. S'unë e bë me vetën. E që s'moj. Pa ja ngrej komën, a? Pa ja ngrej komën e pa po zagorin në së rri. Pse, bu? S'moj, gjoki s'më lea. S'të lënë gjoki. Ja, ja, e shpirti të ndolën do të me dalë malë. Ma maraklia te që tash ti mu do ke burr. Këta ketë maraklia mu ky thonë të dek. Kjo ko për zemër. Unë e kam kështu bash bash për zemër e kam. Kjo ko marak edhe kjo çdo gjë tore na këtu jena në grup i përshëndesim edhe ata Dautin. Dautin, gjetia derrit e Gjetia derrit, tre gjysha, ato është në Dauti, Beka, Bashkimi, Driloni, Cufa, Samia, i kena shajna grupa jonë, se nuk mojnë me orë krejt. Ti cilën me shanë ma shumë ti? Vallaj, drejtë më ta thonë, dhe sot, nuk e di veç dhelpës se më kërkua la. Veç dhelpës se kërkua? Me lepër, me, me... Dhe i këna me provu bashkë. As qeni se, as, as qeni se mishin e dhelmës. S'ka sen që, po thua, as ura, jo. As ura sa. O, kena me rreziku. Aj, ja. Aja veç, kështu s'muj. Të Marokin mirë. Apo kështu mas, mas për qefit cilën e ki? Derrin. Ti? Po dhe unë nuk jam për mish, nuk jam i... Ose as me të leprit, më ka pëlqy i leprit ma shumë se i derrit. Ti me të leprit... Po, me të leprit, atë këtë zagor t'i kam për derr. Ti ma mire pas kjo, vlla. Po këta... Ja zini një lepër një derr, këta kej derrin ti po, leprin. Ja, ja, nga po tham. Po Unë sa për veti mishin e lopës e lam për derrit. Po, a? Po. Qa që shish, ma? Qa që shish është. Kush din me maru këtë mas mirë? Kena Elvera Liu mbetën. Ai e pjek mirë, a? Ajo është për kuzhinë, ato e kena, kur të fillon sezoni, kena mjoftu, i kena tri baraka, atje civile janë me drunj këna në rejtë, shka bujnë arrimi atje. A dhe buni, a? Po, po, i kena venin atje krejt, ju ftujmë atje, shkujmë një natë. Gjithqysh do të me ardhë. Ka sa po buni atje? Një natë, Varet, një natë, dy natë, qysh është. Këtë janë nëpër puna, si janë të lirë që i ka bërë. Ditë weekend i shkujmë. A që jo dimni ta ma shumë rrina, dy net. Dy, tri. Dy, po. Çfarë armë keni? Çfarë armë? Armë kena gjata, ma shumë të si llavoçka. Llavoçka. Po, automatike kena. Kejt me llavoçka. Sa Po. me kushtu qëto armë të juve? Uh, arma e për momentin u morën 750 euro. 750. Po. Qysh, qysh gjun ajo? Gjun troç, gjun shkep? Gjun pe 20 metra, gjun kështu troç. Pe 20 metra, shkon të Shkep, shpalos, po. Gjë, si gjuish problemës me rrugë, a? Qashtu, po. S'dështoj fort. S'dështoni fort. Jo, A ka ndodhë ndaj ditë mos me gjujt kurgjo? Po, ka ndodhë. Ndodhë shpesh? Ndodhë shpesh, po. Po, a? S'ka. S'ka, ndrojnë terren. Hecën, hecën, gjoj, hec, larg, shkën shumë, hec. Del ton ditën nuk i trag, na nuk i shlujnë as zagorët, veç hajtë Veç në kur ta shumë dole. i tragin i shujnë. Na veç ku e shumë i tragin, e qesmi zagorin prej kurpës edhe shlujna. Por që s'ka trag ton ditën shëtitmi si shlujna. Apet si lëshojnë, apet i bina në boksili. Gjaj zakonisht hiq natën, e gjatë natës, tani na në mëngjes dolmi që ku po trag. Në sa delni mu? Vara, dimni dalmi pak ma vonë. A vete, ku ta borë ku ka, se fillon sezona pe Sa o vonë për ju? Po neve pe shtatëve. Për në shtatë o Pe vonë, shtatëve. a? Pe shtatëve dalmi sa dush është. Tamam. E pim kafën e mëngjesit e vavja. Kështu e pim kafën, tana. Mobilizojmë. Cili o territori që ka mas shumë Po, ti? territorin tonë, ma shumë ti nuk e lëshojnë, ana. Nuk Që e pjesën ndrojna, e ju, po. a? Se s'kena qef mi qitë në telashe kërkuj, do me thonë, rejtarëve të pyllit. Po. Se kena drejt me dolën, me pagu antarësien, ku dush, në Shtërpc, në Kaçanik, po jo e kena territorin tonë. A, do me thonë do të me pagu antarësirë Po, po, me një po, vend që po. ti del, a? Po. Po, do të me Na marrë këty leje po. diture ku je, për shembull del molet e Burrnikit, do të me marrë lejen e diture, Qa, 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 emrat e gjuetarëve kush e kush jemi, e merr del, del për shembull roja që është që foli ky kolega Në ata që tha në ata sone. Po. Ajo është roja, del ta lyp lejen diture, kush e kush je, je në rregull, del gjun, Edhe ditën e mirë. ditën e mirë s'ki kur do. Jemi anëtar të shoqatës Shqiponja Ferizaj, kryetar kem Isuf Idrizin. Shoqata kështu e kejt qytetit. Po, e Ferizajt, ku mos Komuna Ferizajt. e Ferizajt, po. Komuna Ferizaj. E rrok me me teren pi Kashtanjevës, Burrnik, Jezerc. Ti na i përmene më herët dhe strategjia, tho, kena dhe strategjia që me ik pi ojqve qysh, hajde kallzona që strategjia. Çfarë strategjie kështë keni përdorur që aty kur thonë kanë dalë pesë ojqe? Po, Ata ju kanë sulmu, që shu kanë ngjarje? Jo, se u kënë sulman, sulman në Zagor, Zagor se më njerin nuk mundet me sulmu, e thënë njerëz, po kur thash ti unë, kur thash unë pa armë nuk dolmi dhe pa Zagor nuk dolmi. Kur të sezona, nuk e kena problem se ai ik për njerëzve. ai. E se në ikën është i nishëm shumë ai. Po, a? Edhe nuk kena pas problem shtu më hozë në ta as në arush. Arusha ka ndodhë, në ka dalë, vish ka hes, si kemi bë kur gjë, i kemi këshyrë, ka hes udhës vet. Si ka sulmu Nuk e që? hiç s'ka problem, hiç s'ka problem. Si mos ta ngos nuk sulmon kur gjë. E mu kanë vetë, a sulmon? Hiç, hiç nuk sulmon. Hiç, e, do gjetor të pandeshëm, mujnë me gjujt ato, plagohet, e ka, ai sulmon, është, është, është agresiv që atë në qatë A moment. po ka arusha e Ka që? shumë, Po. ka shumë, bilëm qitë malin tonë, kur dalë me përpara dimnit, qysh mi, ka më siguri 5-6 supa, vish e kemi bas tragin, bas për kema që kemi po janë. E plus ka si dina janë halo shumë, e ka, janë shumicë e madhe shtu, janë shtu. A po na i kallzoni në ai rast kur ju ka sulmu diçka, keni pas në rast që ju kon pak ma i rrezikshëm, pak ma i ndishëm se që 30 vjet s'm pshton bash pat nguc diçka. Në, a? në Bërnek janë konë para 12-13 vjetë, që aty me vetë saks me di me datë, ku më rru tash, po përafërsisht. O kon koha e dimrit, o kon bora një metër gati, edhe ka sulmu, ka sulmu, ka le zagarin në vend, ka ardh teposhtë, nuk e kom di çka, bora e egër o kon, ka bo sikur tym, edhe më ka dol zagori përpara, uki ma zagarit se ne kom gjujt ukin, edhe uki, edhe s'e kom desht me gjujt, po kom e di thash ka, po më sulmon, a ka vend, vend mbrojtje, po nuk e kom gjujt. Nuk e kom gjujt edhe ka ikë, si më ka po mu, uki ka ik, zagori ka ardh, e kom ma kurrë s'ka hi qatë dita. Po, a? Po se e rrezikun është, e ka marrë traumë, ai s'më vjen veti një javë ditë, 7 ditë s'më vjen veti. Se i hin frika, me Po, trauma. Pi, pi ujkit. Pi ujkit e mundet me mu kthy 50% ta hup edhe gjojnë, gjojnë, nuk është aktiv më shikon, për shembull. E do pu, do pu. Që për shembull ky që e prezentu më herët, ky s'ka kapët me ta, po hala s'kemi hazë në ta. Ky edhe njek edhe s'kemi hazë në ta, se qënë me, me 7 km, 10 km e njek. Deri në sa vetë po delni kështu kur delni troç? Jemi dikun ka 15 vetë, 16 që është Do më thonë si, si, si një, Po, një Po. brigada. Këtë jena me teshat mira, me radiolidhe, me kavrulla në krye, me këtë. Këtë jena komfort. Dol, Po, do, do, ne, do këne abe de, kur të lidhemi të boza, më lidhemi këtë troç, në drejk. Cilin e keni maksimumin që keni zonë, që keni gjujt? Po vallai mas maksimumi Që komplet ekipi që keni gjujt? Po që se na e kena tashti Ferizaj ka 7 derra mi bro. Na një a dy ma shumë s'vrasmi. Edhe mbyllmi. Po, e mbyllni ditën, Po, e a? mbyllni. Po një lepër, një flonz, një derr, një... Ja, flonza s'kemi vreu korr, unë pse për vete s'kum gju korr. Edhe S'keni kurrë gjujt s'gju. kur flonz, a pse ato ma problem? Jo, vallai ma problem, po si du. Se Si ka do? habi ma shko. Sa Ke besa? po, kë kemi Unë- bro me ta. unë dal, Unë jo. shembull dal është ku e keqe, s'ma merr mendja me dal Në mal. n'dillën, se kena vetëm dillën me dal, kur të sezona, dal flonza, gjuj, shqota tegra, ka këtu livavte, na lepra ka, dal me këto, qatë ditë që s'dol me në mal, dol me knena, kum vra flonza, shqota, Do më thonë qaq marak i madh që veç 3 muj edhe një dilla ato, a? po një dille e Një ki. dile kem. Po, një dille një edhe dille. 3 muj veç. As 3 muj të plota As s'janë, 3 muj si të bje plota. dikon Gjithë këtë investim 16 për- për- dille i bje. për 16 dille. Po, për 16 dille i kena një vjet do të mi mojtë zagort na Qështu rrimë. me hangë, me pi, mu kujdes për ta, i cilin e përshëndesim edhe Endritin, që është doktori që ne Veterinar është ai. veterinar, ai është i kontrollon këta. Të ketë shokëve, jo veç të met. Një vjet do të mi mojtë për 16 dille. Për 16 Tash dille. është në problem, pa a ka mo, Qaq marak e i dojna. madh, do më thonë, a vëdem. Edhe në dille ato ra shi, ato ra bordi, s'në s'në del. Edhe një është qata pak është e shtrajtë e na, në çdo komunë, që shumicën e komunave janë më lirë të na shumë. Për shembull, Kaposhtria shkon 50 euro shoqata, këtu se di a Amerika shka, këtu 100 euro ne kanë bërë. Allah, Në Marok e paguan edhe 100 e- 150 euro, po në kohë për Kur, shembull. kur pju thojmë, Ferizaj u rrit, u zhvillu, sene po keni qef. Ta zhvillimi edhe pagesat rritën burr. Po Amo, rritë shumë- po ne shumë taksa po- paguan mirin. e. Për 16 dila unë shumë. Ha? Për Tani 16 ky po dila thotë Amerikë, ma ngat me Amerikë me bën still, unë nuk e di që e dikush Jo, në Kosovë. Po ta edhe më rrinë aty, po. po. Që bën stillin ku e keni, Po, që? po, Po do, tani qa? ti po thua Amerikë. Mëre mos t'ju gjujnë, Po ja, jo, ja, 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 ta, ja. qysh. Kena me dol me neve me Me gjip, këta me xhipa, xhipa, bam, dol bum, me bam, janë bum. edhe ata shokët i kanë qef xhipa, dol me një ditë me neve veni të ditën, e krymi voktin shkojna të Amo, drejka ku të na vje shkojna në Unë e ti një barakojna. lepër du të gjithëshysh me S'është Po, problem, e bina në pazar tek me mbromja. Tek me mbrome e bina në pazar. Po nuk ka, nuk ka sikur i buti sikur e gre, kem. A? Nuk Po ka sikur ane, qëre një lepër na mëna me mbledh si tegër, ko Amo, po, tegër. po, tjetër shi e ka egri, tjetër i buti. Tjetër ka kur të vrajsh vet, a? Ai i egri o bia be kem. A? Knaqësia, adrenalina, adrenalina kur ta vrojsh, gjojnë, është të Kjo sen. smet. Në tetor, Inshallah i mishnash. inshallah jemi shnosh, edhe Jezus jam inshallah i juve. gjujnë drejt. Jesus jam. Kto jemi. Edhe jo sa të mundi me bo intervista që në për 100% se e ka efektin e vet, e kush është që gjuetia e ka një hobi të mirë edhe mos na harroni, shpesh do të Veç na Nëse- thërrni. do kry. Unë përpara shkojsha në shoqat, o kanë shoqata tjetër kon. Po. I kam bërë revistat, apo dhe librat, kalendorat, këtë i kam bërë zagorve. Unë s'kum lon, do me thonë libër, kalendor pa pas zagorve përpara. Ta është i kush as s'e vjerë për zagorve në shoqat, hec. A do të mi pas ato revistat na këtë mi Përpara lexuar. s'ka pas shumë gjuetore, këse gjuetore s'ka pas shumë, po s'ka pas, e kanë pas një zagor pe shtëpisë, e kanë shlu, qashtu ju ka shku për mas, GPS-a s'kan pas, ju ka kthy. Zagori kanë dalë, ka pos pak gjuetor. Tash janë shumë gjuetor, tash të kanë xhelozi shumë në me veti. Ta na ka gjose që edhe ta vjedhin Zagorin të na. Po, shumë. Ta vjedhin GPS-in. E për së Shka s'ki të na, o problemi që sa ma kallabllëk shoqni ma e madhe, territorin ma të madhe ke kopmi, nëse del Zagori ama nejna kë ose i këti ose i ati, na këti njumi. Edhe i dolmi për shembull si të gjoj, si kështu që dolmi i marrmi, çdo sen shkon pak, që mos të kish pak xhelozi, s'un hec përpara. Gim, unë për sa po tham me qitë revista e sene për me lexu gjuetarët e ri. Jo me bo një revist. Do të me bo shoqata revistën. Po burr vetë benesja. Për me kallxuar gjuetarëve të ri. Se po. qysh është të ka, a pe de? Po. Nuk ka veç valla pe kapi pushkën, po dal po gjuj. Se çka s'del. Ai i reve se këshirë. Edhe një mesazh për në fund. Shoqata, ministria, do të po na thirrin mbledhje çdo herë. Na thirrin mbledhje, na jena aktiv, shkojna çdo herë. Do njerëz të padisiplinu nuk vinë hiç. Do të mi detyru ato, mi dënu, pse s'po vinë shoqatë mi ngu këshillat. Ka ma thera gjuetar të ri, unë nuk di ku me hi në mal, bëva ki jashtë aja aty në mal, s'guxoj me rrezikune, se rrezikuje jeta njerit. E ai nuk i di rregullat e gjuetisë, kështu që ju kisha lutë shoqata ministrisë që të marrin masa ndaj këtyre që janë papërgjegjshëm, edhe që vrasin pa lidhje, edhe kisha lutë që me pos këshilla pe, me dhon këshilla këtyre të rive, këtyre gjuetarëve të ri. Faleminderit shumë. Për ndryshe Mërgimin e kena edhe në Zvicër. Po. Po ju rren gati këtu shumë katunit edhe po, katunarëve të vet. Këta i kam unë, s'un pa shoqni, s'un i kisha mo edhe këtu. Unë jam atje, Unë ku t'vje sezona vi këtu, gjatë sezonës. Tash për momentin jam marrë në pushim pak. Kur të shkoj këta shok, cili që lodhet prej punës më herët, vjen i këqyr. I mojnë, ja di për nërë edhe këtyne, edhe këta mu ma di për nërë se bashkë gjujna me zagorët e me, e me të këtyne. Sa ki investu që të në qëtë vend? Po i valloj kështu me këqyr shumë o investim i madh se kum mbledhë ma herët e kum bon fol s'kan bon, mi kanë shitën, s'kan bon. Gati kanë shku 20.000 euro, kanë shku veç të blej zagore të jek. Tash ti kum bon këtë racat e mira, më me kultivu tash vetë. Me rrit për shembull klësht e me. Veç, veç zagort, po me xhipa, me sene, me, me armë, me kejt, me... Armë kam shumë, armë. Sa armë i ki? I kam një nomë, dhe. Nëndë, 10 armë, çfarë i ki? Po prej revoles e deri në snajper ki kam krejt. Deri në snajper? Kejt i ki me... Krejt me pushka, me... Me leje, me sene. Ja, krejt me leje janë ato, gjithat janë krejt me leje. Cilën e ki mas për qefi, mërë? Po e valloj nuk, nuk qënë pej shfërt. Po ma për qefi ka me dol mi ngu zagort, mi shlu në trag, se për orë, me dhe hiq pa orë me dol, të onë nuk qënë pejsh. Po. Janë këta gjuetorë që janë ma të mëqëm, këta se unë jam gjuetori më i reve në këtë grup. Unë e dal me, e marrë edhe unë e pushkën normal, pa pushkë s'dilet mal, e marrë pushkën, dal me këta, po kur të puna për që e le zagori me një të vene, janë këta ma... Ma profi, Ma profi, janë këta, sidomos Ferati, kjo është në... S'ko ma... Snajper këna për merë hiq? Po, o problem pak, se dushki nuk bje, ja bje bërë shumë e mlën, nuk guxojnë ana me përdor armën pa e po territorin anë me po skudër që ta nol. Po. Për shembull, se ti veç me gjujt hajq ashtu, e plumbi shkon larg. Nuk guxojnë ashtu me rreziku, vetëm ku është mali çel, mujna me përdor. Që E shumica dolmi me llovosh, ka mas shumë se s'po na premton edhe Edhe ku s'premton për me dol me, me gjujt me karabina që gjujna, o mali mshelt, nuk guxo me gjujt se ka gjuetor qera nejna, nuk guxo me rreziku se një gabim i vogël, shkë më rëshme me pasu në burg, me lon njerin me pasuja, aty normal me llovoq ka dolmi, po kur të është tereni për shembull që ka ro dushki krejt, s'ka bëro, shihet shpoti mirë, e sheh derën bëro në tokë, nuk o ndushka, e sheh derën të të hecë, Atëherë më nëshme gjujt. A ke vra një me snajp? Ja, këna vra, amo me snajp jo, se s'm ka premtu këve për me dol me gjujt me thonë. Që sa e ke bo snajper? Keti kum bon, pesi kum i gjuetor që jam bon, keti kum blej për njerë. Për njerë, a? Për njerë kum blej. Kejt armë, që ato 8 nëndat. Po, tana kum shu, do më i kum blej një 4 copë, pa i kum blej në fillim, tana kum shu tu vazhdu, tu, tu blej një, të blej... Sa tu kam bo armë të kejt? E valloj më kanë bo, këtë gjë janë bo unë. Jo, aty ma shumë se vene këtu të Zagorë, me ka ketë ma shumë janë bo. Ma shumë, a? Do më thonë kejt kejt që të një 50-60.000 gjuetisë ja Një 40.000 janë shku me orë me, me Sport i Zagorë. shtrejt. Sport ma i shtrejt nuk ka. Se unë përpara ku mojt edhe qenë shorrit, i ku mojt hobi i kom pos ata. Po me ta s'më pëlqyn shumë se s'janë konë edhe gjinja ndërgjegjshëm, shka s'bajshin, i lyshin qentë kur i përlojshin, dhe jam largu prej atij sporti edhe hinsha shumë gjynah me to. Edhe për shnet o ma i mirë ky sport, hec shumë, ba kilometra shumë, shnetën e ki top. E po vetë shukin, ai 60 e diçka vjet i ko, ajo ma i lehtë se, se na sot për me hecë. Në Zvicër që sa je më një? Zvicër jam që 19 vjet. Që 19 vjet. Po. Me shka po mirresh, a shka po bëna? Atje kum punu një ku me armatur, të nem kum punu gipser, e kum pos një farë aksident, i kum këput nyjet e gunit, futboll tu lujt. Futboll për qef, po, për qefin a kon tu lujt futboll. A dha bile naj gol që atë lojë. Po që të dhon gollën e vrojtë kom. Tash, tash mirë? Tash mirë, po kam probleme, halo, me kom, kam shumë probleme. Që sa, që sa e ki? Moti e kam pej 2009-ës, Pej 2009. Edhe e kum, ase, kam probleme kështu për me ecë, kam probleme shumë, kam dhimë, po... Kadal, kadal. I kena gjipat, nuk na lojnë me ecë, fort. Nuk po ecë fort. Po. Tani po do më konë ma i lehtë sa ai. Po, e kena edhe këtë shokin, Elvera Aliu, që e ko Facebookin, Bejtosh Aliu, normal e ko emrin. Edhe ajo është gjuetor i mëqëm, ajo është edhe ajo këtë profi unë për këtë sport. Ai sot do konë punë, s'ka mujtë me ardhën. Po, kismet kena mu taku. Kena mu taku kismet së zënë, krejt, edhe kena krejt, që i kanë zagor, për shembull. Edhe po, edhe një sen, a tho jena tu i këshyrë mi bo kamerat me mi po, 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 kamerat është një shok i ju një shtimës në Gjermani, ai na i ka pru me GPS-a me kejt, i kena përcit me kamera, Pja vnu Zagorit përpora e sheh shka tu të njek Zagori live e sheh. O ta njek derrin a rushën a... E di ko e di shka të ndodhë. Po qëta GPS-a që i kena e nina në telefon e thirrë, sikur me thirrë njerin se janë me korta, e nin të lej Zagorin, nëse ta zë dikush Zagorin e nin. E nin njerin që ka marrë, po. Kum pas rastin së zënë e kum nin, e ka nalë njeri Zagorin, e mon ku je filan venin, rri qaty se vije marrë. Edhe kejt, se shumë janë bo gjinë të poshtër, sidomos do që pi vjedhin Zagort, pi qujnë është Kosovës pi shesin, tash ty me ta vjedhin jo të Marokit, kushton me mojt, me hongë me pi këta minimumin 3-400 euro në mujt i hojnë. Tash më që me ta vjedhë dikush, me ta zonë malë, është shumë është keq, shumë dikush ta, dikush ta prish qefin, ko gjinë, këse alo po vinë të vidisu. Na të falenderojmë shumë Mërgim. Faleminderit edhe juve. Kur gjithë zona këna me ardhë. Nëse ardhë në jene edhe... Me po apo kena fata joa. Ma merr menja që po. Ma merr menja që nuk dështojna. Kismet. Nuk dështojna, se sa këna dolë kurrë s'kena dështu. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve.